Dhe si që pa dhe në kronive të ndruar të shkues, të pak të mazhuranca dhe opozita, dy bashkuetarët janë gati të rinisin punën për kryerjen e reformës zgjedhore, por sigurisht politika duhet të diskutoj si pas kërkesave që Komisioni Europian ka vendosur për marrën e status kandidata dhe disa reforma të tjera, si që është reforma parlamentare, por edhe heqja e imunitetit për zyrtarët e lartë dhe politikanët. Po për të folur për gjitha këto, si që njoftova edhe në nisje, të këti edicion informativ, kam këtu me mua në studio zotin Ildo Manjani, sekretar për çështjet zgjedhore dhe zëvendës minister i transporteve. Zotin Manjani, faleminderit që jeni këtu me mua në studio. Sigurisht ju keni hequr dorë edhe nga shikimi i ndeshjes, duke qenë se keni një qasje jo të vogël ndaj futbollit. Dëshiroja shumë që edhe reforma zgjedhore të ecte me të njëjtin ritëm siç po ecë Franca. Në të ndeshje. Le të shpresojmë 2-0 rezultati aktual. Ne do donjë që mos kishte të humbur dhe të fituar, po të kishte të barabartë dhe të barabartë para ligjit. Realisht, zoti Manjani, ju se shikoni këte, të paktën këte predispozit Partisë Socialiste, cila shprehur hapur ka qenë pra vetë bashkëtare socialiste, zoti Gjeknuri, cili ka shprehur bashkëpunimin me sa duket ka kërkuar edhe rinisin e këti procesi. A duket realisht opozita ka një qasje pozitive për të angazhuar, për të përmbyllur në reformë zgjedhore brenda përfundimit të këti sesioni parlamentar që mbyllet në fund korrikut? Më duket se po, duhet a marë si shenjë pozitive. Pas më të voglin diskutim është një lajmë i mirë që opozita e shtynë për para reformat e ngelura, pra që duhet kishë mbaruar. I shtynë me qëllim që të mbaroj një ora më parë, tashmë nuk kemi edhe presionin e zgjedhjes presidentit, sepse në qoftë se para procedurës, para fillimit procedurës zgjedhjes presidentit, ishte një mundësi që në rast dështimi shkohet dhe në zgjedhje, tashmë ky presion nuk është. Shqipëria ka presidentin e zgjedhur, ka dhe kushtet e nevojshme që të paktën deri në fund të këtij sesioni parlamentar ne të mund ta bëjmë Shqipërinë edhe me tre reformat e ngelura, të papërfunduara. Zgjidhjet teknike janë hedhë në tavolinë, besoj se duke u çliruar edhe nga presioni i zgjidhjeve të parakohshme, besoj që palët në këtë diskutim do kenë vullnet edhe për të tërhequr nga pozita disi irracionale dhe për të shkuar drejt zgjidhjeve të përbashkëta që janë plotësisht mundshme për të bërë ndoshta edhe për një javë, nuk ka nevojë as për një muaj më shumë. Megjithatë, le të marrim kohën e nevojshme. Le të vendosim vetes një objektiv, i cili është, po themi, përfundimi i këtij sesioni parlamentar të na gjejë edhe me tre reformat e mbetura të pabëra dhe të nxitojmë, pas më të voglin diskutim, të nxitojmë që gjithë së bashku në Bruksel, jo thjesht për të raportuar përfundimin e këtyre reformave, por edhe për të zgjatur duart drejt dokumentit më të rëndësishëm të vitit, që është marrja e statusit të vendit kandidat. Siç e dëgjojmë nga kronika e zotit Manjani, është të kryer 90% e punës, pra është rinovuar, le të themi në këto terma, ligji i zgjedhor në 90% e saj, sigurisht edhe me rekomandimet e auditit, po aty ku kanë mbetur palët është diskutimi për se tekon administratës zgjedhore dhe më konkretisht pjesa e komisionit qendror të zgjedhjeve, por edhe çështja e numërimit elektronik. Duke nisur së pari tek komisioni tek administrata zgjedhore dhe më konkretisht komisioni qendror i zgjedhjeve, si mendoni se duhet ta gjejnë dhe duhet arrin konsensusin palët? Cilado qoftë zgjidhja teknike, unë besoj edhe zgjidhja aktuale nuk është larg të qenit demokratike, por në qoftë se ende ka vullnet për të arritur në një zgjidhje, ne nuk besojmë se është e pamundur kjo zgjidhje për të gjetur. Thashë edhe njëherë, shumë nga diskutimi për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve lidhet me të shkuarën, ose lidhet me disa qëndrime publike që kryesisht opozita i ka pas te masë kritike ndaj përbërjes aktuale. Ndoshta një çtensionim mund vinte edhe për shkak të garancisë që jep edhe ligji aktual, pra edhe formula aktuale që me këtë përbërje të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nuk do shkohet në zgjedhjet të ardhshme. Dhe kjo është një garanci maksimaliste, por nga ana tjetër edhe një minimum nga ku mund të fillohet diskutimi. Të gjithë të tjera pastaj janë diskutime të cilat kanë sens dhe mund të gjendet zgjidhja e duhur. Nuk besoj se Partia Socialiste do të shkonte drejt propozimit që i presidentit të hynte përsëri në loj për të zgjedhë një anëtar të PQZ-s, duke qenë se të paktën siç janë qëndrimet e deri sot me Partia Socialiste zyrtarisht, por jo substancialisht, ndoshta
nuk do të dëshironim, po si do qoftë e shprehur negativisht për presidentin e ri. Kështu që kjo mund ndihmonte që në thojza mund ndihmonte për të shkuar drejt një formule edhe më të përshtatshme, edhe më të arsyeshme, edhe më të logjikshme, pa pas në një ngarkesë politike më shumë se ç'duhet. Kështu që unë them që ftesa e Partisë Socialiste në thelb duhet ketë me vete dhe i besoj që duhet ta ketë marrë parasysh Partia Socialiste që duhet ketë me vete pra edhe zgjidhjet e mundshme për t'u ofruar në tavolinë me qëllim që të ecim përpara. Zumanjani, duke mbetur këtu tek komisioni, tek përbërja e Komisionit të Reformës Zgjedhore, të paktën në llogaritë mia më vjen ndërmend një pyetje. A është nevojshme një le të themi reformatim i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve qoftë për të përgjigjur edhe realitetit aktual që është tashmë në parlament ku Lëvizja Socialiste për Integrim është tashmë forcë me deputetët e saj, ndërkohë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve kujtojmë që ka ende një antar që përfaqëson mos gaboj interesat e Partisë Socialdemokrate. Dhe duke bërë këtë reformatim, a mos do të shkoni diçka më tepër në favor të majorancës ekuilibrat brenda Komisionit Qendror të Zgjedhjeve? Jo, sepse formula, cilado qoftë formula, edhe formula aktuale, po edhe formula që propozohen në tavolinë, pra formulat e reja që propozojnë palët, si në çdo rast nuk e nënvlerësojnë ose nuk arrin ta anashkalojnë dot partinë e dytë brenda njërit koalicion. Dhe LSI-ja, sidoç që të jetë, është partia e dytë. Sigurisht. Por ju në këtë moment që flasim me KQZ-n aktuale nuk keni një antar tuaj. Nuk kemi sepse në çastin kur u bë reforma zgjedhore, Lëvizja Socialiste për Integrim nuk ishte brenda një grupimi politik të parlamentar, po themi, dhe si e till kur u bë reforma mandatet e të zgjedhurve aktual ishin në proces dhe kështu që nuk ka pas mundësi rotacioni. Në çastin më të parë që vjen rotacioni, në mënyrë logjike, të ligjshme, të arsyeshme, Lëvizja Socialiste për Integrim e ka të plotësisht të mundur mundësinë për të kontribuar me një antar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Por duhet të theksoj një gjë që është shumë rëndësishme, edhe për të përmirësuar gjithë klimën politike dhe debatit, ndoshta ndihmon në konsensus. Ne nuk mendojmë që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do na japi rezultatin e zgjedhjeve. Pra do na japi zgjedhjet tavolinë apo kujt nëse çfarë. Ne nuk e shohim të keqen dhe as të mirën absolute tek Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve funksionon mbi bazë disa rregullave, është komisioni për të mirën apo për të keq që funksionon në mënyrën më transparente të mundshme. Ne nuk dimë askush ose pa kush ka mundësi të shikojë se çfarë ndodh në qendrat e votimit, çfarë ndodh në qendrat e numërimit, ndërsa Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është 24 orë në 24 i monitoruar. Kur kujtoj që ju keni qenë gjatë gjithë periudhës zgjedhore në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, televizioni juaj, por edhe televizionet e tjera kanë qenë aty të instaluar 24 orë në 24, nuk besoj se në tilla mjedise Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vidh ka zgjedhje apo bë ka manipulime etj. Këto janë sentenca që zakonisht dalin kur kokat e politikës janë të nxehta, i thon ato deklarata dhe pastaj nuk tërhiqen dot dhe kështu krijohet një perceptim sikur çan ndon Komisioni Qendror të Zgjedhjeve. Pra, duhet të them që në tërsinë e vet Komisioni Qendror të Zgjedhjeve është shumë i monitoruar dhe shumë i kontrolluar dhe nuk është shumë e rëndësishme që partitë investojnë gjithë këtë energji që kush do marrë çfarë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Sigurisht balancat janë të ndara, qartësisht, kush qeveris sido që të bëhet formula, do ketë katër. Sido që të bëhet formula. Për një arsye, për një tjetër, do gjendet një mënyrë, do gjendet një arsye që kush është në krye të shtetit, po themi, në krye të qeverisjes, do ketë një farë shumice, por jo shumicë dërmuese, jo shumicë që të vendosë për gjithçka vetë, sepse pakica është gjithmonë bllokuese, garanton një farë stabiliteti në vendimarrjen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Dhe kjo është një çështje që sido që të jetë formula është e zgjidhur. Nëse kemi një problem me përbërjen aktuale, edhe përbërja aktuale është e sigurt që në janar, në rastin më të keq, në janar të vitit të ardhshëm do duhet të riformatohet. Dhe kështu që rimandatohet ose riformatohet, sepse mandatet e këtyre mbarojnë, dhe kështu që do duhet të zgjidhen ca kontribus të ri në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Kështu që në çdo rast automatikisht në këtë moment zoti Manjani dhe Lëvizja Socialiste për Integrim do ketë antarin e saj. Ky është rasti teorik ekstrem që nga si mund të shkojë ky proces, por mund të jetë edhe më e hershme, por ka një diskutim që a duhet që për pak kohë, për pak muaj ne të mund të marrim përsipër të shkelim një parim kushtetues. Çfarë është parimi kushtetues? I sigurisë së mandateve, që do të thotë, ai që merr një mandat për të kryer një detyrë, duhet ta përfundojë atë. Edhe përfundimi i detyrës para mandatit bëhet vetëm në raste ekstreme kur des është i pamundur, gjëra të sa natyrë jep dorëheqje, gjëra të sa natyrë.
por jo të të ndërpritet me qoftë dhe me ligj mandati që i detyrës publike për të cilën je mandatuar. Pra, kjo është parimi kushtetues. Për rruajtja e kushtetueshmërisë, pa diskutim parimi kushtetues pa parajgjuar procesin. Parimi kushtetues është gjithmonë i rëndësishëm, është i vetmja garanci që i mban na mban gjallë, na mban lojë, na mban këmbë, së ndryshe nëse heqim dorë nga parimet kushtetuese pastaj atëherë mund gjithçka mund ndodh. Gjithçka është e drejtë. Nëse pyetja e fundit e imja është nëse do të ketë LSI pretendim për të patur anëtarin e saj në komisionin qendror të zgjedhjeve gjatë këtij procesi, tani LSI e fton ligjin zgjedhor, do ta ftoj prap ligjëri zgjedhor që të jap kontribut edhe në ndërtimin e strukturës zgjedhore, si në nivel të ulët, të mesëm, ashtu edhe në nivelin qendror që është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Kjo është logjika e ligjit, kjo është logjika e procesit, logjikë e cila nuk vjen për shkak as dëshirës së njërit, as të urrejtjes së tjetrit, por apo anasjellës, ose ka farën si kjo. Këtu janë rregullat, kështu është ndërtuar kjo punë. Kur janë ndërtuar këto rregulla, nuk është se e kanë pyet shumë LSI. Në fakt, apo jo? Këto rregulla kështu janë ndërtuar dhe tani është koha vetëm për të zbatuar. Kuptoj. Mirë, ndërkohë një tjetër çështje që diskutohet sa i takon reformës zgjedhore që ta mbyllim dhe diskutojmë shkurtimisht për reforma të tjera, zoti Manjani, është ajo e numërimit elektronik. Ju vet keni folur shpesh në këtë studio dhe jeni shprehur kundër, duke mbështetur edhe qendrimin që ka mbajtur vetë ose për Audiri për një përdorim të reduktuar ose për një përdorim të mëvonshëm të këtij sistemi realisht. Ndërkohë, opozita insiston në përdorimin e përgjithshëm dhe të plotë. Është një qendrim konkret këtu janë së opozitës apo është thjesht qendrimi aty për aty përpara se për konsekuencë të fakt fakteve, unë kam folë shumë më shpejt se sa folë Odiri. Në fakt. Pasi kemi bërë një analizë, dhe kjo analizë në konstaton, në rezultonte që realisht ky lloj numrimi elektronik, jo vetëm që mund të ketë rreziqe që nuk mund të bëhet, për ato arsye që janë thënë, por ka dhe një problem, mund të dëmtoj gjithë procesin, pra mund të hedhë nërë të gjithë procesin e zgjedhjeve, dhe kjo nuk është normale. Kështu që ne duhet jemi të sigurt me disa përqind, mbi 100%, aq më tepër në kushtet e Shqipërisë, që të mund të ashtrim në gjithë territorin e vendit. Por ne nuk kemi parashtruar, vile kemi thënë të parët, dhe vazhdojmë të jemi në të njëjtën bindje që pse jo të zgjidhet një qytet, apo jo, një qendër numërimi që kjo procedurë ose ky proces të përdoret si në mënyrë pilot për të pasë si funksionon. E vërteta është që arsyet për qenë skeptik janë shumë. Kam parasysh këtu që edhe vende shumë më të zhvilluara se sa ne e kanë lënë në mes këtë procedurë, pra nuk e kanë çuar asnjëherë deri në fund. Kur ka dështuar Irlanda, që është një nga shtetet relativisht të zhvilluara fort në vitet e fundit, para se të vinim te kriza, sidoqoftë, dhe prapë ku klima e besimit është tjetër gjë, nuk diskutohet që klima e besimit është shumë e lartë etj. Dhe përsëri nuk ka funksionuar. E njëjta gjë edhe ekspertët e huaj që e prezantuan këtë nismë, këtë i kanë sugjeruar, këtë na sugjeruan që ju mos nxitoni, merreni shkallë-shkallë të proces dhe mund të aplikojmë në zgjedhjet e ardhshme nëse vërtet bindemi të gjithë që kjo funksionon. Po të isha opozita, nuk do të insistoja për skemat të tjela. Po të dëgjon të opozita, ose po të isha unë opozitën e tyre, nuk do të insistoja, pas me të vëllë një diskutim. Unë besoj se për një opozit, garancia më e madhe është elementi njëri, faktori njëri brënda komisionit. Ka drejtën e pakicës blokuse, në rastin më të keq, ka drejtën e shumicës drejtuse në disa prej komisioneve. Unë nuk besoj se ka garanci më të madhe se sa kaq për një opozit në zgjedhje. Megjithatë, diskutimet nuk duhet mbyllen, sepse po mbyllen diskutimet nuk ka asnjë kuptim, por besoj që ka një konsensus të pranuar, të gjithë pranuar që edhe kjo çështje do të shkojë drejt zgjidhjes. Kuptoj, ndërkohë edhe një le të themi çështje deri diku e zauruar, duket se ka konsensus është ajo e komisionit e reformës parlamentare, nuk e di nëse Lëvizja Socialiste për Integrim ka patur edhe sugjerimet e saj në këtë pikë. Po, shikoni, ne nuk kemi nevojë të shpikim. Unë besoj që kjo çështje ka mbetë tek çështja e kohës televizive që marrin partitë në parlament. Për të qenë i sinqert, me thonë drejtën, ka një praktikë të vitit 2000, pra ka një rregullore të kuvendit konsensuale, e ndërtuar me konsensus në atë kohë, vitit 2001, në mos gaboj, 2001 në këtë kohë, mos që të jemi sakt, e cila sipas asaj rregullore, e ndërtuar me konsensus në atë kohë, grupet parlamentare kishin kohë të barabartë.
qoftë ky standard sikur të përdoret, unë besoj që është një mesme. Është një mesme që ka pretendime edhe për kohën sa i takon fjalës i marrë ministrat dhe kryeministri, është drejtë të prekëtë. Është një diskutim që kalon pak të saqit e rregullores, mund të shkojë edhe te kushtetuta. Unë besoj që rregullore vitit 2000 ose 2001, tash s'm kujtohet data, po e kësaj periudhe që ka qenë me konsensus, e rregullon fare mirë këtë çështje. Nuk ka nevojë të shpjegim. Është një çështje që mund të pranohet gjithsesi, ka ekzistuar konsensus për këtë rregull, s'ka pse të mos ekzistojë. Të njëjtat parti janë loj prap, edhe për të riadoptuar edhe një herë në kushtet aktuale. Besoj që është një çështje që mund zgjidhet fare mirë me një formulë konsensusi. Eksakt ajo formulë që është aplikuar në ato vite. Kuptoj, ndërkohë një nga çështjet që duket sikur të gjitha forcat politike, zoti Manjani, janë të gatshme për ta ndërmarrë si nisën, por që po diskutohet thjesht për citazi dhe nuk ka një nisëm konkrete, më duket ajo çështje se imunitet nuk e di qëndrimin tuaj në këtë pikë. Realisht si do të bëhet, si do të procedohet me heqjen e imunitetit, nga do të niset, si do të përcaktohen procedurat dhe si duhet ngrihet pra një komision parlamentar që do të diskutojë. Ka një zgjidhje maksimaliste për çështjen e imunitetit që është ndryshimi në Kushtetuta ka një formulë shumë të maksimale, me garanci maksimale që për të zgjedhurit dhe për ata që të ushtrojnë detyra të caktuara publike, nivelit lartë, dhe të pushteteve tjera të pavarura, jep imunitet të plot, edhe nga ndjeka penale, edhe nga arrestimi. Kjo është ajo që e parashikon kushtetuta. Tani, fillimisht është folë për kufizimi imunitetit, pra, le të themi, ta mbrojmë nga arrestimi, po të mos e mbrojmë nga ndjeka penale. Ka disa formulat e cilat funksionojnë në Evropë në mënyrat ndryshme, në kodë ndryshme. Sigurisht, Evropa ka kohë që nuk i përdorë këto procedura, sepse institucionet e zbatimit ligjit nuk kanë kualitetin kaq të varfër sa institucionet tona, dhe përpasoj, duke qenë se ne na kanë dështuar institucionet, ta themi të vërtetën, të zbatimit ligjit, dhe kryesisht problemi ka qenë dhe mbetet prokuroria shqiptare, jo emrat konkret, po në tërsi institucioni, nuk ka qenë në gjendje të ecë përpara me skemat e zbatimit ligjit, atëherë në është qelë gjithmonë diskutimi politik që atë heqim imunitetet. Në këto kushte, nuk besoj se ka më vënd për të diskutuar. Ne jemi gati që të hymë edhe në formulën maksimaliste të ndryshimit kushtetus, për t'i hapë rrugë pastaj gjithë bazës ligjore, që është që nga kodin procedurës penale në vim, për të lejuar organet e ndjekës penale që të hetojnë në avans, që të... Ideja është të përgjimet e këto veprimet e para për kështu hetimore, të cilat për të cilat për personat me imunitet nuk lejohet. Kam pas unë si ylli, dhe si profesionist, kam pas dhe vazhdoj të kem një rezervë për pushtetin gjyqësor. Unë kam qenë dhe jam që gjykatësit shqiptar duhet ta ruajnë dhe duhet ta gëzojnë imunitetin. Për shumë arsye, për arsye të traditës, për arsye se politika ka shumë ekspansion në raport me pushtetet e tjera. Kur them politika e çdo krau, mjafton dalësh në televizor. Do të bëjmë vulnerabël si sistem, nëse. Po pra, dhe duke qenë se shumë agresive, kam frikë se do na çelet një debat tjetër që gjykatësit po na bën të varur. Kështu që unë do sugjeroja që të ishin të matur të paktën me pushtetin gjyqësor. E kam pas këtë bindje dhe vazhdoj ta kem. Është një bindje profesionale që nuk më lëkundet... Vetëm një pyetje, aty për aty na ndolen gjithë ato çështje për diskutuar, ndërkohë nuk ka akoma një diskutim konkret se si do të bëhet ky proces. A jemi nën kohë për ta nisur dhe për ta konkretizuar këtë proces? Është thjesht. Teknikisht është fare thjesht. Mjafton vullneti dhe teknikisht. Gjithmonë unë flas duke dëgjuar edhe zilen që vjen nga Brukseli për sa të kon dhënies së vlerësimit për marrjen apo jo të status kandidat. Tani ajo zile ka kohë që bie. Për hirë së vërtetës, ne kemi detyrë që ta dëgjojmë, ta përkthejmë, ta analizojmë mirë dhe ta stopojmë duke raportuar reformat e bëra. Kjo është ajo që ne duhet bëjmë. Edhe njerë për themë, në qofë se egziston vullneti dhe kjo është shenja e mirë, është ajo që nisëm fillim, që Partia Socialiste është ajo që e inicion këtë herë dhe kjo është gjë e mirë, absolutisht. Ne si majorancë na takon që në mënyrë racionale të i përgjigjemi kësaj ftese, në mënyrën më të arsyeshme të mundshme dhe më vjen mirë që edhe bashkëkryetari i Komisionit Reformës Zgjedhore pati të njëjtën qasje në raport me ftesën e opozitës, dhe kjo është një gjë që ne nuk kemi pse të mos e shtrim edhe për reformat e tjera. Ne kemi konstatuar dhe vazhdojmë konstatojmë në mënyrë të arsyeshme, racionale dhe të drejtë se këto janë çështje të pazgjidhura. Nuk ka rëndësi nëse opozita ka marrë një flamur më shumë se sa majoranca, nuk ka fare rëndësi, edhe opozita janë parti
është parti shqiptare, është parti prej shqiptarësh që kanë kontribute në këtë vend dhe do të vazhdojnë të kenë kontribute në këtë vend, por këtu nuk kanë gjë të keqe. Mirë, kanë qenë këto disa nga reformat që janë përfolur pra për të zgjidhur dhe për të diskutuar nga opozita më njëherë pas zgjedhjes së kreut të shtetit. Zoti Manjani, do të bëjë një pyetje të drejtë për drejtë juve. Si e shikoni ju reagimin post zgjedhjes së presidentit të opozitës? Është aq i ashpër sa opozita ka reaguar herë të tjera për proceset ku do të thonë ajo ka dalë e humbur, nëse mund të bëjmë një analizë të fituar apo të humbur, sepse në këtë rast nuk kemi të humbur të fituar, kemi një zgjedhje kreut të shtetit që është president të gjithë shqiptarëve, por realisht a është opozita, le të themi, aq e zemëruar dhe aq e zgjënjur nga procesi apo ka bërë thjesht një artikulim normal prej opozitës, e cila nuk mundi të jap kontributin apo të merret, le të themi, qoftë në konsiderat me votat e saj për zgjedhjen e kreut të shtetit. Kur mendoj që opozita, jo vetëm e sotme, apo opozita në Shqipëri kanë reaguar për çështje edhe më kotë se sa kaq, kjo është një çështje shumë madhore që do të reaguar pas më të vogël në diskutim. Të themi të vërtetën, edhe ne nuk është se jemi të kënaqur 100%, nuk është se ka qenë një proces excellent, ka pas defektet e veta, pas më të vogël në diskutim. Nuk duhet hy tek debati që lagëm se lagëm, u thas, u tha, u thirr, u thirr, u bë, u bë. Këto janë diskutime të stërbëra dhe nuk ka pse të lodhim më kokën e askujt në që na dëgjon këto momente. Por duhet kuptojmë që në fund të ditës nuk besoj se as mua nuk më duket që të jetë një reagim ekstrem i ashpër i opozitës në raport me emrin e Zotit Nishani, i cili është një emër besoj unë plotësisht i justifikuar për të qenë kryetar i shtetit nga njëra anë, nga ana tjetër Zoti Nishani është në ato politikan që besoj se është futet ke njerëz të arsyeshëm, njerëz që mund t'i konsiderosh me racionalitetin e nevojshëm si kompetent për të qenë në dyren e kryetarit të shtetit. Të mos i themi gjithë fjalët e mira që tani. Le të presim, sepse se cili duhet i japim mundësinë. Kur mendoj që Zoti Rama i ka dhënë dorën Zotit Topi të nesërmen e ditës së zgjedhjes, nuk ka asnjë arsye pse të mos bëhet njëtën gjë edhe me Zotin Nishani. Ku realisht e kam parasysh që Zoti Topi kishte një profil politik shumë më të lartë se sa Zoti Nishani, apo jo? Shumë të fortë, dhe shumë të fortë kryetari i grupit parlamentar. Dhe në këtë rast unë them që Zoti Nishani ne duhet i japim të gjithë bashkë mbështetjen e nevojshme. Pamvarësisht e votuam se votuam, pamvarësisht problemeve që kemi me procesin apo që kishim me procesin e zgjedhjes presidenti, do të japim shansin, mundësinë që ai të drejtoj shtetin shqiptar, të jetë në krye të shtetit shqiptar me dinjitetin që premton se do ta ketë dhe unë nuk kam asnjë dyshim, e them drejtën. Dhe më në fund fare, sido që të jetë, pamvarësisht investimit që u bëm me figura jo politike, më thet tash, në fund të ditës nuk është një blasfemi që është zgjedhur një figurë politike. Presidenti i Republikës, kuvendi, qeveria përbëhet nga njerëz që kontribuojnë politik. Është disi anapula që të kërkosh njerëz që kontribuojnë politik dhe të shkojnë në gjykatë për shembull, apo të shkojnë ku diun diplomaci apo në sektor ku kërkohet më shumë profesionalizëm dhe pansi. Tani në qofse politika e heq vetës mundësitë që të zgjidh veten, atëherë besoj që kanë ato gola që nuk kuptojnë. Zoti Manjani, jo më kot ju bërë pyetjen sa i takon reagimit që ka patur opozita, jo se ne jemi të interesuar si opinion publik për të matur decibelin e ulërimave apo qoftë edhe reagime të forta, por më shumë për të bërë një analizë politike të asaj çka më duket se më shumë se opozita u mërzit, thonë, ose u shqetësua për zgjedhjen e kreut të shtetit Bujar Nishani, një eksponent i Partisë Demokratike, duket se lideri i Partisë Socialiste është më shumë kënaqur që në krye të shtetit nuk u zgjodh Fatos Nano dhe Partia Socialiste me qëndrimin e saj arriti ta shmang për të dytën herë. Sa qëndron kjo? Unë besoj që lëvizjet e Nanos në ngjarjet e presidentit direkt apo indirekt kanë arritur ta kompleksojnë drejtimin e Partisë Socialiste, për qenë realist. Sipas asaj që shohun. Pra, unë kam qenë dhe jam i të njëjtit mendim që opozita shqiptare ka qenë legjitime, pavarësisht se nuk ka qenë qëndrimi që unë do pëlqeja. Unë do pëlqeja një opozitë shumë më aktive në proces, në debat, me emrat, të kishte dhe ajo emrat e vetë në proces, qoftë dhe pa Fatos Nano. Nuk kishte nej humbje e madhe, pse do kandidoje Fatos Nano. Me gjitha të, prapë them që pozicioni politik që mori opozita është legjitim.
nuk ka një gjë të keqe. Dhe por ky pozicion kam përshtypjen që është ndikuar shumë nga kompleksi NATO, sepse po të hapë loja kandidatëve me shumë gjas mund të çelë, siç edhe u çelën disa debate fare të vogla, parciale por kanë qenë prezente në jetën e brendshme të Partisë Socialiste, që pse nuk kandidohet NATO etj etj. Ky është një diskutim. Dhe në këtë këndvështrim them që ndoshta faktori NATO ka detyruar disi drejtuesit e Partisë Socialiste që të bëjnë një step back dhe të marrin në qendrim që morën. Në këtë pikpamje unë nuk e di se sa vlen sot po themi NATO brenda Partisë Socialiste, sigurisht që është një problem i Partisë Socialiste, nuk na takon ne tjerëve që të çmojmë aq më tepër që ne të marrim anë në këtë diskutim kush ka drejt çfarë. Por sa herë bie ky diskutim duhet jemi realistë që kush më pak e kush më shumë ka diçka të rekorduar në memorien e tij. Aq më tepër ne që kemi qenë në bashkërisht në atë parti, kemi kontribuar gjithë në atë parti dhe konstatojmë që me thënë drejtën faktori NATO ka qenë prezent. Tani se çfarë do ndodhi në të ardhmen këtë dhe sa do jetë prezent është pyetja tashmë duke qenë se kjo mbetet për të parë. Tani një analiza që bëhet është që unë them që zoti NATO ka një bast një herë për të fituar që e ka seriozisht, sepse besoj unë në raport me socialistët shqiptar, sepse sa herë ka nisë një lëvizje, asnjëherë s'e ka çuar deri në fund. E para. E dyta, duke se kjo është më serioze, të paktën ka zhvillim strukturash. Kështu është thënë gjithmonë, ka pas struktura, ka pas daljen bazë, veshje hopingësh, gjëra të kësaj natyre. Tani, kjo është një histori që thashë edhe një herë që është mirë të sillim në memorien e publikut çka ndodhi në Çkurën, për të kuptuar që çfarë mund ndodhë edhe sot. Nuk është të thënë ndodhi ajo që ka ndodhur, ashtu siç nuk është të thënë që kjo, po themi, lëvizje zotit NATO të ketë impakte të domosdoshme. Në mënyrë të natyrshme, një kryetar për disa vitesh do të kuptuar që edhe pa gjë nuk është, jemi realist në qofë se e ka seriozisht, por thash basti i parë që ka për të fituar është kjo. Nga ana tjetër, besoj që edhe zotit NATO do tjeti sinqert në qasjen e vetë, sepse, dakord, Rama është për të kritikuar, sepse nuk ka fituar zgjedhje, kështu si që e ka ka të ndisur. Po mos harrojmë që nuk është se edhe NATO ka fituar zgjedhjet. 97-a do fitoheshin zgjedhjet, sido që të ishte. Apo në 2001-shin zgjedhjet i fitoi Ilir Meta, kryeministri. Të vetmet zgjedhje që kishte zoti NATO ishin 2005-a. Dhe ata i humbi. Kështu që ka lloj-lloj llogarish që mund të bëhen në raport me njëri tjetrin. Ashtu siç duhet theksojmë edhe një gjë tjetër që unë kam thënë në okazione të tjera që përçarja e Partisë Socialiste është nisur nga Fatos Nano, është thelluar nga Edi Rama. Pra përçarja të majtës, po themi, jo thjesht e Partisë Socialiste. Dhe në këtë pikë, besoj që si Rama, si Nano, kanë gjashmëri të pashmangshme njëri me tjetërin. Pra kanë gabime shumë të rënda të cilat i kanë kushtuar të majtës në vite. Në këtë pikë pamje, kjo është një analizë shumë e ftohtë, them unë, por sigurisht me informacion që ne e kemi jetuar gjithë, dhe është mirë që ta sjellim hera herës në vëmendje të opinionit publik, pa marrë qëndrime të domosdoshmërisht në favor të njërit apo tjetrit. Të shikojmë si do shkojë. Zotë Manja, nuk më mbetë vese të ju falenderoj për gjithë informacionin dhe bisedën e këndshme që zhvilluam. Faleminderit juve. Të nderuar të rikthehemi ishim me zotin Yll Manjani, sekretar për çështjet zgjedhore në Lëvizjen Socialiste për Integrim dhe Zëvendës Ministri i Transporteve. Folëm për zhvillimet më të fundit politike në vend, rinisje e reformës zgjedhore, kërru dhe postgjedhje president, por edhe lëvizje më fundit e ish kryetari socialist Fatos Nano. Do shkojmë tashmë në një sigur për të folur më pas gjërësisht për zhvillimet më të fundit në Euro 2012.